Ky laborator na tregon se sa të sigurta janë ushqimet që ne konsumojmë. Prania e salmonelës në ngarkesën me mishpule të importuar nga Brazili, që u bllokua pak ditë më parë në Durrës, u konstatua pikërisht nga specialistët e Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinare. Pasi inspektorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit marrin mostrat e produktit në pikat doganore, ato kodifikohen. Më pas nis analiza. Çdo kategori produkti ka mënyrën e vet specifike. Procedura është standarde dhe normat përputhen me ato të Bashkimit Evropian. Salmonella ka një procedurë operative standarde që fillon nga 5 deri në 7 ditë. Dhe në çdo ditë të caktuar të kësaj procedure operative përdoren terrene të ndryshme që të arrijnë në veçimin e këtij salmonellës. Pas veçimit nis identifikimi biokimik. Procedurës, nëse kemi prani të salmonellës, atë të shprehim rezultatin me raportin e provës. Rezultati përshkruhet për 5 mostra. Në rastin konkret për produktin që flasim, nga 5 njësi kampionare na kanë rezultuar në 2 njësi prani të salmonellës. Ky është laboratori vetëm i referencës në Shqipëri për kontrollin mikrobiologjik të ushqimeve dhe nuk kryen vetëm analizat për praninë e salmonellës. Në shumë tregus të tjerë të sigurisë ushqimore, rastin e listerjes, rastin e Kronobacter sakazaki, dhe si dhe tregus të tjerë të cilësisë ushqimeve, siç është Escherichia coli, Staphylococcus coagulans pozitiv, larkesa mesofili, Enterobacter, edhe tregus të tjerë të cilësisë ushqimeve. Sa të sigurta janë këto analiza dhe ku e gjejnë garancinë specialistët e këtij instituti? Analizat janë shumë të sigurta, ka marrë vlerësimet e akreditimit kombëtar dhe ndërkombëtar. Lidhur me tregusin, pikërisht me tregusin e analizimit të salmonellës në kategori të ndryshme produkti, përfshirë dhe mishin e polës. Ne kryem analiza rutine dhe të planifikuara, lidhur me sigurinë e cilësisë e rezultateve, do thotë që kryem teste zotësia ose teste proficience, gjdo vit me laborator të tjerë ndërkombëtar, të cilët dhe rezultatet e këtyre viteve të fundit kanë dalë të kënaqshme. Me nxjerrjen e rezultatit të analizave, mbaron dhe puna e specialistëve të Institutit të Sigurisë Ushqimore dhe Veterinare. Përfundimet i përcillen sektorit të sigurisë bujqësore në Ministrinë e Bujqësisë dhe Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Janë ato që vendosin çfarë ndodh me produktin.